Bashkimi Europjani hap dritën i eshqile Kosovës për në nëshkrimin e marveshjes të stabilizim asocimit, por jo më përpara se të përmbushen disa nga kriterit afatshkurtra që Bruxelli ka adresuar ndaj Prishtinës. Në raportin e pareqitur nga Komisioni Europjani, vlerësohen përpjeket e Kosovës në rrugën e sajtë ret integrimit, por kërkohet zbatimi marveshjeve të arritura me Beogradin gjatë dialogu dy palësh, si edhe vijimësia e këti dialogu në të ardhmen. Bruxelles i kërkon Prishtinës për mirësim të mardëneve me Serbinë në mënyrë që të dyja vendet të vazhdojnë rrugën drejt antarësimin të bashkimin e Europian. Në raport për mendet edhe qështja e veriut, ku kërkohet zidhja e kësaj qështje dhe respektimit të drejtave që nësore të banorve lokal atje. Raporti Komisionit Europian thekson se do të propozoj bisedime për marveshin e stabilizim asocimit, në kohën kur Kosova të plotësoj kërkesat e vendosura nga kjo komision. Nërko Kryeministri Serbi Vica Dacic ka deklaruar se raport progresi i këhes që i kërkon Serbis që të respektoj integritetin territorial të Kosovës mund të qoj në fundin e dialogut me Prishtinën. Jam shumë i trishtuar për këtë deklarat pasi ajo mund të ndikoj më shumë në mbylljen e dialogut Beograd-Prishtinë se sa në rifillimin e ti, ka thënë Dacic i cituar nga mediat serbe.